Гейбер на дороге. Сиди в тю. А, браво. А, что? Окей. Окей. Кэй, ты суалда. Мой фион на имя. Кэй, ты суалда, помочь он малый. Bien, bine, ne pagă. Ea ne-a trăit supă, că s-a dă moait. Tu cum mai șuc, șuc, șuc. Mai e mai una. Ce mai? Ana, bună, vă te-ai tot cu toată. Ana, bună, to. E, bine, stoca, vă te-ai tot. Ana, bună, to. Jo, me kapni drum. A më Duni se tjenë që në sëtë. Afroj pak atëm? Ne një sëtë si avim kësë tjenë. Bjene! Bjene! Shkëm të mija të jepi. Do t'i vinë si për në bëmë vizë. Shkëm e rëzë. Shkëm e rëzë. Shkëm e rëzë. Shkëm e rëzë. Bukra. Ma mje t'i vesh pas taj se si do në lyu në te. Se shërin kom pas taj me flotë. Shkëm e rëzë. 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 Si bëjë këndorë poshtë. Lënë me. Lënë mua edhe një herë. Tu. Po po ja ja. Jo, këtu po duket që do. Që duket vet nga poshtë. Po botalli. Po shtatë shtellim, shtatë shtellim. Po do vani me kiçë. Sa shtot? Ha pra. Çu shtot? Sa po ben. Moje ka kësaj dhe anu, moje për shtot. Për të kësaj. Hajde moj mo. Po po ta. Ej, prit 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 në kiçë. O kiçë, çu kiçë. Sa moj të boll. Prinë pak, bënë sa. Nuk njit ke tuta. Shdo me rafikën prejnë. Mie po të ndose këte. Prejnë pak, o adorim, dhe të me pasin e. Kapi ke gjithë, kapi ke gjithë. Original, klidhe. Kapi ke gjithë. Se ajo mune kjo aqysh? Ashtë hajre gjinë. Ajo mune. Kiqe, kiqe, ajo mune ajo. Mashtro. Bal, bal. Ba mirë kënjena, më sërë! Ba mirë kënjena, që kemi bërë! Ka se lo t'i ke bërë! Ajloj! Këtë që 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 horë kena mu bërë! Këtë që që shumë je! Trosha, po! Ja, ja, shumë je, po këmë të trosha i kobe! Dinjo! Hajde bërë ti tash! Dale! Majic! Tash bele, në bërë! Kemi bluz! O jo, majic e nja qenj zbinxan! Në duhet i bluz, po jo atër, atër duhet i bluz! Do bluzën e pra, do bluzën! Po gjej i bluzë që s'vynë... Ikë që unë e bi. Unë e bi. Tjetë në një këshua, vla, që s'vynë. O, ma shpitëm ka orë buka. He, atë gjyë keni prej... Kështu në e sa më... O, mo, më se qëri ka mirë ato në këshu një janë. Jo, ja unë të poshtë ke... Kështu... Po, kiqë, a di ti janë e dimë ne tani. A, kiqë... Ti zdish... Ka, ka e pra vlu mja ke. Që shtore, nuk re... O, ti fakt si fare për vluar, si bëhet. Ndeshmëria pikale. Hajde, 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 Ej! Qësë? Ti ga mërë.
E më shumë është e nusë! E kuna dhe shumë. Shak mirë? Hey. Stopa e pa. Durë t'ja bojnë, a? Për mes kërë. Atere, durë. Në të t'alejmë? Të shumë e barë. E t'ja fusim. Po t'alejmë që t'jena vishim më i bluzë, se zori lë kur ishë. Sa? O e gozë, po zori lë kur ishë, ma. Sa? O Lol, logorite me shazja në gjesim kokën. Ha? Kokën me shazja në gjesim. Me një që?